Po ti ke deklaruar ndër tjera se të humbësh nënën është si të të shembet e gjithë bota. Por mënyra se si jam kthyer prap është se jam munduar ta gjej bukurinë e jetës sipas pikpamjes së saj, qysh ajo e ka parë dhe jam munduar të vazhdoj ta jetoj jetën siç ajo ka dashur. E vërtet. Unë e kam kuptuar një diçka që nëna nuk ka mosh, edhe nëse je 50 apo 60 vjeçe, edhe e hum nënën, prap ti do t'jesh fëmija i saj. Pargje të ndjera të thëna nga ti, sigurisht. Unë rol herë shkruaj, po me gjithat besoj është njëna prej mënyrave se si munde me transmetu dhimbjen në shkrime, edhe me fol për të. E kam kuptu prej eksperiencës që në shoqërinë tonë në përgjithësi flasim shumë rol për vdekjen, edhe mënyrën se si ne e përjetojmë dhimbjen. Duke përjetuar atë vetë, kam kuptu shumë, kam lexu shumë, ne jemi 6 vajza, edhe secila prej nesh dhimbjen për nonën e kemi përjetuar në mënyrë krejt ndryshme.